Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në Juken Cookit. Unë jam Elona. Sot kam përgatitur trilece në tasa. Kjo lloj metode të dashur miq është shumë e mirë për sa i përket ditëve kur kemi misafir apo kur kemi evenimente të ndryshme si ditelindje apo siç është darka e bajramit për shembull. E para, në frigorifer nuk ju zën shumë vend, e dyta, çdo personi ja serviri më vete me tas dhe mund ta konsumojnë me lugë shumë kollaj. Unë kësaj radhe e kam sjell në dy versione, e kam sjell trilece me karamel, gjithashtu dhe trilece me luleshtrydhe. Nuk e di a e keni provuar ndonjëherë trilecen me luleshtrydhe, unë në kanal ua kam sjell si video shumë kohë më përpara, është fantastike të dashur miq, ju sugjeroj ta provoni, në familjen time preferohen të dyja njësoj. Nëse doni t'i kënaqni miqtë tuaj, ju sugjeroj ta provoni dhe në këtë mënyrë. Nëse nuk dëshironi t'i bëni në tasa siç e kam bërë unë, këto përmasa të kekut mund t'i përgatisni dhe në një enë xhami të madhe si kjo që shikoni në video. Keku të dashur miq është shumë i thjeshtë, duhet keni parasysh që 5 kokrat e vezëve t'i keni nxjerrë një gjysmë ore më përpara nga frigoriferi, pra të jenë në temperaturë ambienti sepse rrihen më mirë. Kësaj radhe nuk do t'i ndaj të bardhat nga të verdhat, po do t'i ra të gjitha në një enë. Do t'na duhet gjithashtu një gotë gjysmë miell plus 2 lugë Eshte, një gotë sheqer dhe 3 lugë qumësht në temperaturë ambienti. Një paket fryrës për ëmbëlsira, gjithashtu mund të përdorni dhe pak vanilje, unë kësaj radhe nuk kam përdorur. Pra thyejmë vezët në enën në të cilën do t'i rahim, keni parasysh që ena duhet jetë e thatë, jo e njomë. Vezëve me majën e gishtave ju spërkasim pak fare krip dhe fillojmë t'i rahim pa i shtuar sheqerin si fillim. Në këtë mënyrë vezët do të shkumohen shumë më mirë të dashur miq dhe sheqerin do t'ja hedhim në 3 pjesë gjatë kohës që jemi duke e rahur. E rahim mirë për një 3 minuta. Si që shikoni, vezët kanë shkumuar shumë mirë, tashmë do të shtojmë mielin dhe niseshten duke i situr. Në këtë pikë do të shtojmë gjithashtu dhe fryrësin për ëmbëlsira, pra baking powder. Të gjithë procesin tonë e kam bërë me mikser për t'i rënë më shkurt dhe nuk ka hiç problem, keku del po shumë i mirë. Këto janë dhe tasat në të cilën unë do ta ndaj masën e trileces. Janë tasa që pjesën e brendshme e kanë të veshur si me alumin. Janë tasa në të cilin mund të bëni syltjash apo dhe ashure. E ndaj manën e një luge për të marrë të njëjtën masë për të gjithë tasat. Unë furrën nuk e parangrot të dashur miq, i fuz direkt dhe i kam vendosur mbi telin që ka furra, jo mbi tepsi. E kam caktuar në temperaturën që pjek zakonisht kekun dhe e kam lënë derisa përsipër kanë marrë një ngjyrë të kuqërrem të bukur. Tani, si që shikoni, në këto lloj tasash, keku të fryhet me majë është normale, si puna e pandispanjes. Kur pandispanjen ne e përgatisim në një enë rrumbullake, keku përsipër fryhet. Kur ne bëjmë kekun e trileces në një enë katrore të hapur, keku nuk fryhet me majuc. Pra kjo është normale. Mos u shqetësoni, pjesën e sipërme do ta presim dhe të gjitha këto copëza do t'i qullim gjithashtu me qumësh dhe do t'i vendosim në një tas tjetër. Trilecia në këtë mënyrë me që do të konsumohet me lugë nuk do të përbëj problem, sepse në fundin e njërit nga tasa do të ketë copëza keku dhe jo kek të drejtë. Gjithsesi, ajo do të mbulohet me kremin që ka përsipër dhe nuk do të duket që pjesa e poshtme e një nga tasave do të ketë copëza keku. Pra, si fillim, pjesën e sipërme do ta presim me anën e një thike dhe këto copëza, siç ju thash, nuk do t'i hedhim, do t'i grumbullojmë sepse dhe ato do t'i qullim dhe do t'i vendosim në një tas tjetër. 400 gram luleshtrydhe, një gotë sheqer, gjysmë gotë ujë i hedhim në një tenxhere, i trazojmë mirë dhe kur fillon të valojë, do të llogarisim vetëm 3 minuta. Mbas 3 minutash do ta bluajmë me blender. Do ta bluajmë në atë mënyrë që mos të ngelet asnjë copës e vogël, por të jetë kompletisht një pure e mirë luleshtrydhesh. Në këtë pikë i shtojmë niseshten, të cilën e kemi tretur me pak ujë. Nëse masa pas shtimit të niseshtes ju trashet goxha, mund t'i shtoni pak ujë. Keni parasysh që duhet jetë një masë e dëndur, por
njëkohësisht dhe e rrjedhshme, jo e trash si puding, pasi neve duhet që ta shtrojmë kollaj mbi trilece. Pasi masa t'jetë ftohtë, pra ka arritur në temperaturën e dhomës, atëherë ja hedhim kekut përsipër dhe e fusim përsëri në frigorifer për gati 1 orë dhe mbas 1 ore e nxjerrim dhe e zbukurojmë. Me karamelin që përgatitet me qumësht pana. Pra, hedhim sheqerin, e lëm të shkrijë dhe në gjatë kohës që sheqeri shkrin, panën e ngrohim. Nëse panën e ngrohni, kur ta bashkoni me sheqerin, nuk do t'ju pikset. Panën e kontrolloni me gishtin e vogël të dorës, nëse është vakur mjaftueshëm, nuk duhet që ta zjejmë, nuk duhet që ta nxehim shumë, duhet thjesht të jetë pak i ngrohtë, mos të jetë i ftohtë. Pra, nëse gishti i vogël i dorës e duron nxehtësinë që është ngrohur pana, atëherë është e mjaftueshme fikeni. Pasi i keni shtuar dhe gjalpin dhe masa e ka thithur të gjitha në të, atëherë i shtojmë panën pak nga pak. Edhe e trazojmë dhe i shtojmë, edhe e trazojmë dhe ja shtojmë. Gjithmonë keni kujdes që të ulni gradacionin kur i shtoni panën. Uleni në minimum, jo ta fikni, po uleni në minimum. Dhe pasi e keni derdhur të gjithën, e ngrëm pak gradacionin, që nëse ka mbetur ndonjë kokrizë të shkridhe ajo, dhe pastaj do të kontrollojmë thjesht përbërjen. Nëse në përbërje na pëlqen trashësia, është bërë. Hiqeni nga zjarri, është më se i mjaftueshëm. Mua në frigorifer më gjente një kavanoz në të cilin kisha përgatitur para shumë kohësh karamel me pana, dhe në këtë video për ta shtuar kam përgatitur pak karamel me ujë dhe i kam bashkuar të dyja bashk. Kur i bashkoni bashk karamelin e përgatitur me pana me karamelin me ujë, masa del akoma dhe më e bukur për syrin, sepse karameli i bërë me ujë është pak më i errët, kurse karameli i bërë me pana është më në kafe. Karameli i përgatitur me ujë. Në një tigan pak të gjerë, do të hedhim 1 gotë me sheqer. Do ta ndajmë një trajtësisht mbi tigan, jo të na bjerë i gjithi në një vend. Në këtë mënyrë do të shkrihet më kollaj. Temperaturën do ta vendosni pak më të ulët se mesatarja dhe pasi e keni hedhur sheqerin nuk do ta lëvizim fare derisa në sheqer të shikojmë vrima me pjesë sheqeri të shkrira. Kur me sy e shihni që pjesa e sipërme e mbetur e sheqerit mund të tretet në lëngun që është formuar poshtë, atëherë fillojmë dhe e trazojmë. Në këtë mënyrë edhe kokra nuk formohen, pra nuk formohen topa sheqeri që mezi do të shkrijnë në lëng, dhe në këtë mënyrë karamelin i bie që ta mbajmë më tepër në zjarr dhe të na digjet. Pra, duke e lënë kështu, pjesa e sipërme njomet komplet në lëngun e poshtëm dhe kemi më kollaj për t'i dhënë pastaj ngjyrën e duhur. Zjarrin e mbajmë gjatë gjithë kohës nën mesataren, pra pak më poshtë se zjarri mesatar. Kur ngjyra e karamelit është e përshtatshme, pra këtë do ta dalloni me sy, nuk kam se si t'ua shpjegoj ndryshe. Nëse ngjyra ju pëlqen, do të shtoni një lugë me gjallë dhe do t'ja ulni gradacionin në minimum, që mos të vazhdoj të digjet, gjithashtu mos na digjet dhe gjalpi, sepse do të vi era më tepër se ç'duhet. Pra, i shtojmë gjalpin dhe e trazojmë vazhdimisht në temperaturën minimale, derisa sheqeri ta marrë të gjithë gjalpin në të. Ujin ja hedhim të nxehtë, jo të valuar fare, por është i nxehtë, që kur të bashkohet me karamelin, karameli mos na forcohet, por të filloj të shkrihet direkt. Siç dhe e shihni, për faktin që ja shtuam ujin të nxehtë, nuk mbetën shumë kokriza sheqeri në të. Do të shtojmë dhe gjysmë gote ujë, po të nxehtë. I ulim gradacionin në minimum dhe ndërkohë përgatisim një lugë me niseshte. Një lugë niseshte të mbushur pak me maj, jo me majut fare, po pak me maj, e shkrim në pak ujë
në shumë pak ujë, sa për ta shkrirë niseshten. Pasi ja shtojmë niseshten, gradacionin e rrisim pak e mbëjmë normal. E trazojmë vazhdimisht derisa na pëlqen përbërja. Siç dhe e shikoni në video, është më se i mjaftueshëm, pastaj duhet të dini dhe diçka që karameli duke ndënjur trashet akoma dhe më tepër. Kështu që mos e lini të trashet fare në tigan, hiqeni pak më përpara. Në video duket pak më i errët se të tjerët për faktin se është përgatitur me ujë dhe jo me qumësht apo pana. Për sa i përket shijes, ka ndryshim, kuptohet, sepse karameli përgatitur me qumësht apo me pana është akoma më i shijshëm, por në pamje nuk ka hiç ndryshim nga dy të tjerët. Unë të dashur miq, gjithmonë pjesës së sipërme të trileces i shtoj një pjesë kremoze me krem shanti, ose ndryshe i thonë dhe shllak. Këtu në Turqi ka paketa të gatshme pluri të kremit të shantit dhe mbi paket lexon dhe për masën e qumshtit se me sa qumësh do ta përzieni. Thjesht hidhet pluri në një enë, i shtohet qumshi dhe rrihet. Pasi është rrahur, kthehet në një masë kremoze. Ju mund të përdorni dhe pana për ëmbëlsira, ta rrihni mirë dhe të shtroni panën. Unë kam shtuar krem shanti. Tashmë që e kemi çdo gjë gati, tasat me kek do t'i qullim. Do t'i qullim të dashur miq me qumësht dhe me sheqer. Unë kam përdorur, siç përdor për enën e madhe të kekut, 1 litër qumësht, i kam shtuar 4 lugë sheqer dhe kam trazuar mirë. Nëse ju dëshironi që ta përgatisni me 3 lloje qumshti, siç është receta origjinale poshtë në info box, do t'ju shënoj për masat për ta përgatitur bashkë me qumshin e kondensuar, bashkë me qumshtin pana dhe qumësht normal. Pra, kush ka dëshirë ta përgatisi me 3 lloje qumshti, recetën e keni poshtë në info box. Madje në kanal keni gjithashtu një video se si ta përgatisni qumshtin e kondensuar vetë. Dhe atë video do t'u angjis në fund të videos dhe mund të kaloni të hidhni një sy dhe asaj se si përgatitet qumshi i kondensuar vetë. Tashmë të dashur miq, me që këto tasa, anët i kanë akoma pak të ngritura, do të veprojmë kështu. Do t'i qullim të gjithë tasat me qumësht që trilecia të zbutet si fillim. Dhe pjesën e sipërme me anë të një luge ëmbëlsirash do ta hollojmë pak, pra do të veçojmë pak pjesë nga keku. Këto pjesët që do të heqim të dashur miq nuk do t'i hedhim poshtë, këto janë pjesë të qullura në qumësht, do t'i vendosim në një tas tjetër, do t'i qullim dhe pak sërish me qumësht, me që janë marrë nga pjesa e sipërme e kekut. Dhe do të veprojmë njësoj dhe me ato tasa. Pra dhe me atë tasin ku kemi vendosur copëza keku, prap do ta zbukurojmë si të tjerët. Si që u thash, trilecia në tasa do të konsumohet me lugë dhe nuk do të dallohet hiç që njëri nga tasat ka copëza keku dhe nuk ka një kek normal të drejtë. Shtresën kremoze të dashur miq e shtrojmë që keku mos na e thithi pjesën kremoze të karamelit apo masën e luleshtrydheve. I fshim buzët e tasave me anën e një pecete dhe jemi gati për të shtuar pjesën e karamelit. Si që thash, disa i kam përgatitur me luleshtrydhe dhe disa i kam përgatitur me karamel. Të dyja janë fantastike të dashur miq, fëmijët e mi dhe familja ime nuk e bën dallimin mes të dyjave, i preferon të dyja po njësoj. Me këto përmasa që ju kam dhënë të dashur miq, dalin 10 tasa me trilece. Dhe ky është dhe rezultati të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Përveç se janë shumë praktike për t'u përdorur, nuk ju zën vend në frigorifer, mund t'i sistemoni shumë më kollaj, janë dhe shumë praktike për t'u servirur. Shpresoj shumë që dhe ju për ndonjë eveniment të caktuar t'i provoni në këtë mënyrë. Nëse ju pëlqeu, mos harroni t'i jepni një like, të lini një zemër apo një lule në komente dhe ta ndani me miqtë tuaj më të dashur. Era e mire kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.